Përgjitorë të pavarësisë në angushin me krenari kombëtare, me krenari për arritjet të cilat janë bërë, por në angushin edhe me përgjegjësi të reja, me përgjegjësi që të krijojmë një jetë më të mirë për qytetarët e Republikës tonë, të krijojmë një mirëqenie sa më të madhe, të krijojmë një infrastrukturë sa më të mirë, të bëjmë ligje të cilat shkojnë në favor të biznesit dhe normalisht ato që tha dhe kryetari që të kemi një partneritet. Si që keni vrejtur, qeveria që atyre viteve që nga viti 2007 ka rritur falë kontributit tuaj a pare së ndëruar dhe qytetarë, që të rrisë bugjetin nga 800 milion euro kërë keni marrë në vitin 2007 në 1.600 milion që keni bugjetin e këti viti, që është kontributit drejt për drejt i bizneseve, kontributit qytetarëve, kontributit atyre të cilet me punën e vetë të përdiqme të palodhshme janë të angazhuar për të krijuar punësim, për të krijuar mirëqenie dhe për të krijuar kushte sa më të mira. Ne dimë që rritja ekonomike në Kosovë është më mirë se në rajon, por jemi të bindur që kjo nuk është e mjaftueshme. Qeveria ka nevojë që të komunikojë me biznesin, ne gjatë tyre muajve, duke qenë ministri i financave, kemi intensifikuar komunikimin me biznesin dhe ndjen mirë që si ministri i financave në 3 muajin e parë të punës time ka marrë vendim jashtëzakonisht, i cili është përkrah në mënyrë të fuqishme nga kryeministri Thaçi, dhe ajo ka qenë që të hiqet tatimin e vlerën e shtuar për gjitha produktet mjekësore. Mendoj që kjo ka kontribuar që produktet të cilat prodhohen në Kosovë jo vetëm të eliminojnë ekonominë formale, por të kontribuojnë edhe në koston e prodhimeve finale, sepse bëhen pjesë e industrisë për punimin e produkteve ushqimore. Prodhimeve vendore po japin hapësirë nëpër marketet tona dhe kjo është rruga të cilën jemi munduar të gjithë të trasojmë. Sepse në këtë fond ne do t'ju ofrojmë konsumatorëve shërbimet. Slogani "Unë konsumoj prodhime vendore, po ju", i cili e ka përcjell karavanin e përpjekjeve të bizneset vendore tash e 12 vjet në për rrugë, në për komunat të ndryshme, në për qytete, shtete. Këtë vet e ka ndrru e formën e vet në këtë organizim të mbyllur në për këto qendra dhe këtë falë bashkëpunimit të ngushtë që alianca biznesit e ka me Elkos Grupin dhe me kompanit të tjera prodhuse. I ftoj prodhusit e Kosovës që të prodhojnë sa ma shumë kvalitet, institucionet që të bëjnë sa ma shumë reforma, kurse tregtarët dhe konsumatorët sa ma shumë të shërbejnë prodhime vendore, sepse në këtë njërë bëhen pjesë e zhvillimit ekonomik të Kosovës. Këtë është një ditë e veçantë pra të pavarësisë e Kosovës dhe këto jemi mbledh të gjithë akteret që e bojnë Kosovën e zhvilluar. I kemi bizneset që prodhojnë dhe kërkojnë për tyre që të ashtojnë prodhimin, të ashtojnë cilësin, e kemi në krye me aliancën, e kemi qeverinë për të cilës kërkojnë që të krijojnë edhe matutje legislacion funksional për zhvillimin e prodhimtarisë vendore dhe t'i përcoj disa kërkesat që ndodhin edhe që mund të bën që nuk do të dëmtojnë bugjetin e Republikës e Kosovës.